Panelis zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka hedhur poshtë ankesat e tri partive politike, LDK-s, PDK-s dhe koalicionit Nisma AKR-PD, të cilat kërkonin rinumërim të votave me pretendimin se kishte një gabim teknik në formular të rezultateve të subjekteve politike. Ndërsa KQZ-ja ka publikuar rezultatet përfundimtare të votave të rregullta në bazë të së cilave prin lëvizja vetëvendosje me 25.49% të votave, LDK-ja mbetet e dyta me 24.82% të votave, PDK-ja e treta me 21.24%, ndërsa koalicioni AAK-PSD 11.57%. Nisma AKR në bazë të këtyre rezultateve kanë 4.96% të votave që i bie të mos e kalojnë pragun zgjedhor. Ka mbetur edhe numrimi i votave me kusht dhe të diasporës deri në shpalljen përfundimtare të këtyre rezultateve. Ndryshe, procesin zgjedhor në përgjithësi misioni vëzhguesi BE-s e konsideron transparent, ndërsa ka kritika për gari jo fer në veri. Election day was orderly. Këto zgjedhje ishin të administruara mirë dhe transparente. Fushata ishte gjallë dhe konkurruese, duke i lejuar garuesve që të bëjnë fushatë të lirshme në Kosovë. Ambienti fushatës në veri u cenua nga friksimi, duke vënë në shënjestër kandidatët dhe përkrahësit që nuk ishin rreshtuar me listën serbe. Gjatë ditës fituesi i zgjedhjeve në bazë të rezultateve preliminare, Albin Kurti ka pritur në zyrat e tij ambasadorin amerikan Filip Kosnet. Sipas vetëvendosjes, në takim është diskutuar për dialogun Prishtinë-Beograd dhe luftën kundër korrupsionit. Derisa po pritet një koalicion i mundshëm LVV-LDK, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka lënë të kuptohet se nuk do të bashkëqeverisë me Kurtin, madje duke e quajtur atë mashtrues. Ndërsa deri në nivelin tim për liderin e vetëvendosjes, për fat keq mendoj se nuk është ajo që është për tu, pra është mundësia reale një mashtrimi edhe një zhgënimi për qytetarëve, pikërisht me fituesin, po kjo i mbetet të armës, shpresoj që unë jam gabim, pra që gjithë kanë drejtë ndryshe, një qeveri jashtme, pra angazhohet për këtë tema që i kemi qekë, ne e përkrajnë, pa marë parasysh ku Shqipërinë, por nëse i shkelë këtë tema, të të në ketë pra opozitë. Kosova të dielën bajti zgjedhjet e parakoshme parlamentare pas dorëheqjes së Ramush Haradinajt nga posti i kryeministrit. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.